Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kujt Allahu i lartësuar ja don të mirën, ja mundëson atij që para se të ndrojë jetë, të veprojë vepra të mira. Kështu kuptohet për një hadithit Muhammedit alayhi salam. Ishte besimtar i devotshëm. Njëri që shihte punët e tij. Punonte si marangoz, kishte dyqanin e tij dhe mundohej të ishte i përpikt. Pra, në ato që kishte mundësi. Falte namazin e sabahut, më pas drejt e tek puna e tij. Kur vinte koha ku falet namazi i duhas, e mbyllte dyqanin dhe shkonte tek xhamia që kishte pranë dyqanit të tij. Aty i falte 2 rekat namaz, më pas kthehej sërish në punën e tij. Ndërkohë, një ditë, si çdo herë, mbyll dyqanin e tij. Shkon tek xhamia, fillon namazin. Sa po e fillon namazin, i kishte ardh caktimi e xheli. Meleku i vdekjes ja merr shpirtin në këto çaste dhe në atë moment, pra një moment që çdo besimtar do ta kishte zili. Të ndronte jetë ndërkohë që është duke falë namaz, ndërkohë që është duke ju bindë të madhit Zotë. Allahu i lartësuar atë njëri që e do, ja mundëson ati që para se të ndroj jetë, të veproj vepra të mira, vepra me cilat kënaqet Allahu i lartësuar.